14 arrestuarit që dyshohen se abuzuan me tenderin e rekonstruksionit të komisariatit të Shkodrës kanë dalë përpara gjykatës për t'u njohur me masën e sigurisë. Në mesin e të arrestuarve është edhe ish shefi krimeve të policisë së Shkodrës Sajmir Rustemi. 10 qytetarë kanë protestuar përpara godinës së gjykatës ku kanë kërkuar lirimin e tij. Sipas tyre, efektiv Rustemi njihet nga komuniteti si një person që i ka shërbyer ligjit dhe policisë dhe nuk ka lidhje me tenderat dhe abuzimet. Duhet më lënë çdo gjë në dorë drejtësisë, por ne kemi dalë që figura si Sajmir duhen gjithmonë në mbështet, nuk duhen kurrë në një llosi. Këtë mënyrë jam i sigurt që ai ka më dalë i pafajshëm dhe më pas shpresojmë që kanë vazhdu punën e tij sepse ne e njohim si policën Shkodër ka kanë gjithmonë kry detyrës. Besojmë pafajsinë e shef Sajmirit edhe në drejtësinë e shtetit. Ai është një person që ka luftuar gjithmonë kundër krimit. Besojmë drejtësi, besojmë Zot që çdo gjë të dalin drejt. Sajmir Rustemi prej kohësh ka shërbyer në policinë kriminale të Shkodrës, ndërkohë kohët e fundit ishte transferuar në Dibër. 14 arrestuarit dyshohen se kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe kanë favorizuar subjekte të ndryshme për të përfituar në tendera me vlera të vogla.